zonja drejtuese së ANCE-s, koleg deputet, kjo është një marrëveshje për cilën duhet të them që në kryet herës që në rast se do të thellon të mëtej bashkëpunimin ndërmjet Shqipërisë dhe Maqedonisë Veriut, besoj se do t'i shërbente sa do pak klimës bashkëpunimit të vendosur ndër vite, dhe nuk besoj se ka ndonjë koleg këtu në sallë që të ketë pikpyetje për domosdoshmërinë e bashkëpunimit rajonal. Megjithatë, për të hequr çdo lloj pikpyetje apo çdo lloj meraku, dua ta them që në fillim që Shqipëria ka qenë mjaft zemërgjër me Maqedoninë e Veriut, siç u tha këtu edhe nga koleg tjerë. Është vend ndër vendet e para që ka njohur pavarësinë në atë kohë të Maqedonisë, pavarësisht problematikave të mëdha që kishte për çështjen e emrit, bllokadës në OKB e kështu me radhë. Është vendi i parë që nga fqinjet që në programet e qeverive të një pasnjëshme shqiptare ka qenë e shkruar qartazi angazhimi i Shqipërisë për pacënueshmërinë e integritetit territorial të fqinjit. Është vendi i parë që ka ratifikuar në këtë parlament, kemi qenë ne, marrëveshjen për antarësimin e fqinjit tonë në NATO. Thënë shkurt e troç, pavarësisht se mbi 1/3 e vendit qinj jetojnë shqiptar, pavarësisht problemeve që ata mund të kenë hasur apo sfidave ndër vite, politika shqiptare ka qenë e pandryshueshme për sa i përket raportit me Maqedoninë e Veriut. Cili është shqetësimi që unë kam ngritur në fakt edhe në Komisionin e Politikës Jashtme? Shqetësimi i parë është që gabimisht me këtë marrëveshje mund të barazohet statusi i pakicës kombëtare, dhe me gjëra fjala ne kemi të njohurën 9 me ligjin që kemi miratuar këtu bashkërisht në parlament, 9 pakica, me statusin e komunitetit shtetëformues që janë shqiptarët në Maqedoni. Dhe kjo nuk është thjesht një dallim politik, apo si që tha një nga kolegët, që ne mund bëjmë një deklarat, apo mund të shënojmë në relacion, sepse po ju them që kjo është një çështje shqetësuese edhe sot që flasim, pavarësisht progresit të madh që është bërë për sa i përket avancimit të drejtave të shqiptarëve në vendin fqinj. Them kështu sepse pozicioni i shqiptarëve në Maqedoni është në Maqedoninë e Veriut është i dallueshëm edhe përkundrejt pozicionit të shqiptarëve në Malzi, pozicionit të shqiptarëve në Luginën e Preshevës apo kudo ku jetojnë shqiptarë. Dhe prandaj është e rëndësishme që ky dokument të paktën të shoqërohet me një plan zbatimi të qartë për të adresuar një pjesë të këtyre shqetësimeve që besoj ngrihen me drejtë, sepse shqiptarët Maqedoninë e Veriut ja kanë dalë me të gjitha mjetet e mundshme që të konsolidojnë pozitën e tyre shtetëformuese në shoqëri. Nuk janë minoritet. Nuk mund të vendosim shenjë barazimi. Të gjithë qenjet janë të barabartë dhe meritojnë një trajtim dinjitos dhe të barabartë. Por është si të shkosh tek rroba qepsi dhe të marrësh një kostum për dy njerëz me madhësi të ndryshme. Këtu është edhe meraku kryesor. Dhe nga ky merak kryesor rrjedhin edhe instrumentet në cilën ne kemi në dispozicion. E them sepse ata kanë çarë rrugën e tyre me shumë sakrifica për përfaqësimin politik, për identitetin kombëtar, për përdorimin e gjuhës shqipe. Prandaj mendoj që një qendër kulturore apo një qendër informative nuk ka se çfarë të japë një vlerë të shtuar shqiptarëve që jetojnë në Maqedoninë e Veriut. Le mos harroj miq, ka një institut për trashëgiminë kulturore në mes të qarqisë, ka një 20 vjet atje, që është Instituti i Trashëgimisë Kulturore Shqiptare. Dhe nuk e di se çfarë mund t'i ofrojë një sallë vogël, një bibliotekë, leximi në ambientet e ambasadës shqiptarëve që kanë të paktën tre universitete në Shqip atje. Shqiptarëve që kanë të paktën 2 apo 3 televizione kryesore që kanë vite që flasin shqip. Shqiptarëve të cilët fal asaj që shumë prej jush, ndoshta jo këtu, po jashtë kësaj salle e kritikuan për platformën e partive politike shqiptare që e mbështetëm edhe ne për hir të vërtetës, sot mund të flasin shqip në parlamentin e Maqedonisë. Sot mund të flasin shqip në qeveri. Sot mund të kryejnë procedurat gjyqësore në shqip.
Kjo është një marrëveshje klasike nga pikpamja e drejtës ndërkombëtare që ne mund ta përdornim me Ukrainën për shqiptarët që jetojnë në Ukrainë për të mos u shuar. Kjo është një marrëveshje klasike që ne mund ta përdornim me shqiptarët që jetojnë në Australi, po jo me shqiptarët që jetojnë në Maqedoninë e Veriut. Jo me Shkupin që siç e dim gjithë, ishte një nga katër vilajetet kryesore të Shqiptarisë kur ne të gjithë ishim në Perandorinë Osmane. Jo me shqiptarët e Maqedonisë që na kanë dhënë ministrin e parë të mbrojtjes në qeverinë e Ismail Qemalit, që e kanë ndikuar jetën tonë politike kulturore për të ardhur te ditët e sotme me Arben Xhaferi, me Arben Xhaferin e kështu me radhë. Ju lutem zoti Gjuzi, lëreni kolegun të flasë. Prandaj mendoj që ne nuk duhet të japim imazhin e gabuar apo mesazhin e gabuar as të një supremacie për arsyeshinin ton të mirë me cilin duam të kultivojmë marrëdhënie edhe më të shkëlqyera, por nga ana tjetër nuk mund të bëjmë marrëveshje këtu që nuk i shërbejnë në radh të parë interesave të shqiptarëve që jetojnë atje dhe nuk i vlenë shqiptarëve që jetojnë atje. Kjo është një çështje e vjetër e trajtuar në dosjen time edhe si ish ministër i jashtëm. Nuk është një çështje kulturore. Ma besoni këtë që po ju them. Çështjet kulturore mund t'ju them, ne kemi një atashe kulturor në Rom. Kemi një situatë tjetër, kemi një situatë tjetër me një vend tjetër partner strategjik në rajon. Çështjet e karakterit kulturor janë më pas detaje ku mund të përcaktohen kalendaret përbashkët, ku mund të përcaktohet programet ndryshme, një buxhet, një grup e kështu me radhë. Po kjo është një çështje para zgjidhash politike dhe meriton një trajtim politik. Ne mund të ngjirimi këtu nga mëngjesi deri në darkë dhe të themi që ata janë komunitet shtetformues. Po me këtë marrëveshje un kam frikë se nuk i ofrojmë një gjë të tillë dhe nuk avancojmë në drejtat e tyre. Rruga politike që kemi ndjekur, bashkëpunimi me partnerët strategjik dhe mbi të gjitha djersa që kanë ndërtuar ata vetë për të fituar këtë status, duhet na bëjnë të gjithëve më shumë të përgjegjshëm kur e trajtojmë këtë çështje. Disa herë më të përgjegjshëm kur e trajtojmë ne këtë çështje dhe nuk është mirë që dikush atje, qoftë nga komuniteti shqiptar, të tallet me ne apo ta trajtoj këtë çështje në mënyrë cinike, për sa kohë nuk ka një vlerë të shtuar, sepse thash, kjo është si thuash Instituti Italian i Kulturës, Cervantes Institut, Alianca Franceze, Goethe, Instituti Goethe, që bëhen për të promovuar kultura në vendet ndryshme, për të zgjeruar rrezën e veprimit, apo në vende ku ka minoritete të cilat mund shuhen dhe mund të jenë vulnerabël, po jo në vende ku flitet në parlament, ku ka kryetarin e parlamentit shqiptar. Dhe unë jam i bindur që të punojmë së bashku, parlament, qeveri, ministrit, institucionet përkatëse, dhe të kemi mundësi të paktën në procesin e zbatimit, ta shoqërojmë me instrumente, të përfshim partitë politike shqiptare atje, të përfshim Akademinë e Shkencave, të përfshim botën e intelektit shqiptar në Shkup, po jo vetëm në Shkup, për të na dhënë mësimet e duhura që mund mos jenë radarin tonë, sepse po jetojmë kohë jo të lehta. Dhe me që jemi tek shqiptarët që jetojnë rajon, unë përfitoj nga rastin, nga kjo foltore, të përshëndes Albin Kurtin, Isa Mustafën, Vjosa Osmanin, Lëvizjet Vendvendosje, Lidhjen Demokratike të Kosovës. Sot është një ditë e shënuar, besoj, për Kosovën dhe besoj për gjithë shqiptarët. Pavarësisht rezistencave të mëdha, pakënaqësive, mënyrës keq kuptimit apo keq interpretimit që kanë shoqëruar këtë proces gjatë gjithë kësaj kohe. Si çdo lindje, edhe lindja e koalicionit ishte një lindje e vështirë. Por është një koalicion që meriton respektin dhe mbështetjen e Tiranës, jo vetëm Tiranës zyrtare, po të gjithë Tiranës politike, për vendimet e mëdha që do duhet merren. Sepse politika kombëtare të dashur miq kërkon disiplinë strategjike. Dhe ne shqiptarët nuk duhet të harrojmë për asnjë çast këtë gjë. Faleminderit. Faleminderit zoti Bushati, zoti Gjuzi, përse e keni fjalën?